ka mesaje, le themi që tentojnë drejt politikës për të mbajtur duart larg, apo është një lloj inkurajimi rutinë që bëhet ndaj asaj që amerikanët e quajnë si krijesa e tyre në Shqipëri, këtë organet e reja të drejtësisë. Mua kjo vizitë nuk më duket rutinë. Kjo është ndoshta vizita e parë që kanë fokus spaku, kanë fokus drejtësinë. Pastaj vizita sigurisht do shpërndahet edhe në institucione të tjera, do takojnë nga policia sepse ky është edhe për narkotiket, mund të ketë edhe çështje për diskutuar për dejan, për pozicioni, aktiviteti, bilanci i dejas në Shqipëri, bashkëpunimin me policinë shqiptare, po thelbësisht duket shumë qartë dhe filluan takimet me vizitën SPAK, me takimet me kryetarin e SPAK-ut Dumani, ka pas gjithmonë vëmendje të gjitha viziteve të amerikanëve për drejtësinë e re, që siç e thatë ju, është fëmia e tyre. Drejtësia e re është ndërtuar me bashkautorësi amerikane në konceptim dhe në zbatim. Vetëm votim s'kan qenë ato, se s'kan se si t'ishin, dhe kanë ndjekur në zbatim, pra janë gjithashtu protagonistë. Kështu që unë mendoj një vizit me shumë domethënie, që paka shumë, po edhe, tregon, edhe në qësë se nuk duham tregon, të... Tregon që SPAK-u është duke ecur në rrugën e dur, apo... Duke, jo, edhe në qësë se nuk duham ne të vendosim lidhje gjata apo të shkurtra me zhvillimet në vend, nuk mund mos i evidentojmë. Në qëllimi i kësaj vizite duket qartë që është të inkurajoj SPAK-un dhe t'i thot mjedisit politik në Shqipëri, dhe jo vetëm politik, po dhe shoqëror, që prapa SPAK-ut jemi ne. Kjo nuk është më një sekret, asnjëherë nuk është fshehur, as nuk fshihet më. SPAK-u është brenda, ekspert të Shtetet Bashkuarat Amerikës asistojnë punën e SPAK-ut nga brenda, asistojnë punën e BKH-s, Birosë Kombëtare të Jetimit nga brenda. SPAK-u, SBA-t kanë vënë një bast madh. Është një premtim i madh solemn që SBA-t i kanë dhënë popullit shqiptar për të vendosur ndeshkushmërinë në sferat e larta, për të quar ligjin aty ku nuk ka shkel kurrë. Në sferat e larta. Pra për t'i dhënë fund pa ndeshkushmërisë në sferat e larta që është gangrena e demokracisë në Shqipëri. E di çfarë më bëri përshtypje preç në të paktën nga ai, sepse normalisht do të merremi me mesazhet publike që dha zoti Robinson. Më bëri përshtypje dhe më krijua figurativisht ideja e një trajneri që i flet në vesh atletit i cili në një moment të garës ndihet i lodhur dhe po i kputen gjunjët dhe sigurisht thotë vazhdo dhe pak. Kjo është e gjatë, po ti duhet ta çosh deri në fund dhe tjerë e tjerë. Pra, duket sikur e kishte këtë lloj, domethënë, si thua, lufta për demokracinë është e vështirë, por ne duhet ta bëjmë këtë luftë e tjerë e tjerë. Pra, gjitha këto mesazhe duket si mesazhe të që vazhdoni mos u dorëzoni. Vazhdimisht motivohet, nxitet, mbështetet SPAK-u. Para pak muajsh ishte me një vizitë në SBA, disa prokurorë SPAK-u dhe të BKS. Erdi sekretari Blinker, ajo është vizit tjetër, ka një reze më të gjërë, si më thënë, sepse është diplomati, më i lartë i SBA-s, i dha kohën e durë. Kjo është e drejt për mendimin tim, se janë dhe kolegët këtu, e cila ka rëndësi edhe në kontekstin e shumë zërave që janë zgjuar për pjekje në skenë, pra pas skenë, për të ndërtuar një lloj gogoli të bipartitizmit, të vjetër, të fjalëve që thuhen për t'i dhënë një mesazh SPAK-u që shiko, ju vërtet keni marrë vrull, po ne këtu jemi, ne prap po takohemi, ne prap po bëhemi bashkë, dhe ato amerikanë do lodhen, ne do jemi këtu. Në këtë kontekst unë jap rëndësi të madhe që vinë dhe thonë që SPAK-u s'ka më punë me, nuk e të komandon do të kush, nuk e të rehesh kush fjet as frenat, nuk duhet ketë frikë, nuk duhet dorëzohet. To janë mesazhe shumë të qarta që kanë jehojnë në kontekstin e disa kundër zhvillimeve, se unë e kam atë tezën e kundër zhvillimeve, që i fusë dyja palet, më kam shohë që ka kolektu që mund më sinë, d'akord, po unë argumentoj që janë dy fuqi këtu që nuk e dunë suksesin e SPAK-ut.